Mbeturinat po mbytin lagjen 24 maj në qytetin e Vlorës, një situatë problematike dhe shqetësuese që sipas banorëve të zonës vijon prej disa kohësh. Jashtë kontenierëve mbetjet janë të shumta, ndërsa banorët ngren shqetësimin e tyre se ato depozitohen edhe nga persona të zonave të tjera, të cilat i hedhin pa kriter. Kjo ka përkeqësuar më tej situatën në këtë lagje. Ajo që kërkojnë banorët e zonës është ndërhyrja e menjëhershme nga institucionet përgjegjëse, pasi mbetjet kanë kohë që ndodhen në këtë zonë e nuk janë larguar. Kjo situatë po krijon jo vetëm ndotje, por edhe rrezik për shëndetin dhe cilësinë e jetesës. Janë shumë problem për arsye se vinë makinat e njerëzit i hedhin këtu. Makinat e tjera, jo lagja. Po. Makinat dhe i hedhin këtu, si është bërë për turpit zi. Se ne i hedhim kosht, ne që jemi këtu. Po çfarë të bëjmë atyre që vinë nuk i shohim. Ai dhe peshk hedh këtu që të qel peshku. Janë disa pika nuk janë pastruar çfarë apo hidhen çdo natë? Nuk e di, unë këtu ka janë këto që janë hedhur këtu dhe nuk i marrin ata. Nuk i marrin. Janë problem për ju? Po problem, shumë problem. Ky është pis shumë mirë maga gjëra na vinë në shtëpi, ja ku kemi shtëpi të tjerë poshtë. Janë shumë keq. Nuk ka njeri kush të urdhoj. Shikote që si marrin, pse si marr ai makina kur vjen. Nuk i marrin, po i lënë aty pse i hedhin shesh. Ato vinë makinat e njerëzit i hedhin, jo lagja. Ja, vim peshku na qelbi ditë nuk hishim dot me turinat se i hedhin ato kutijet këtu. Me turinat janë problem? Po. Qështë edhe kafsha i ka jam mirë. Sa ku kanë? Këto herë pastor. Nuk të them sonë riposhtër. Po janë shqetësi për zonën Po si janë? Po të them, janë shumë jo pak. Vini hedhin në lagje të tjera, çfarë ndodh? Po edhe vinë. Ikin me makina, i hedhin qesë. Vi unë që andef, shumë i hedhin. Mullarja. Sa po kanë pa pastruar? Ato mund të kenë aty një muaj pa pastruar. Një muaj pa pastruar. S'duken fare, edhe që vinë aty, vinë një skrep, një herë që vinë një skrep, vinë 10 punëtorë vërdallë skrepit, duart i mbajnë xhepa, edhe në një gjaket nuk e veshin edhe në krave, dalin si turista. Janë shqetësim për juve? Shqetësim i madh shumë që kur i shikoj vërdallë ata, që s'punojnë. Po plerat janë shqetësim? Bashkia është mbytur në punëtor, për punë s'ka fare, s'punojnë. Si janë problem. Po janë aq shumë sa edhe vajtën ditë ato aty pa u hequr. Kanë shumë ditët. Janë të lagjes apo vini hedhin dhe në lagje tjera? Për mua i hedhen nga lagje tjera. Vini shkarkojnë aty. Dhe inerte mund të ketë edhe gjëra tjera me shkarkojnë aty që në vend. Janë disa pika, kanë bërë disa, kanë bërë zonën. Po thuaj, këtu e kanë si ashtu, pastaj këto të tjera të më pak. Po këtu vini shkarkojnë shumë. Çfarë ndodh? Nuk i pastrojnë, nuk vinë të pastrojnë, çfarë ndodh? Nuk e di tani, ndoshta janë inerte, se ti nuk e inerte duhet hidhen te kazani. Mbetjet vijojnë të mbeten një problematike madhe për banorët e lagjes 24 maj në qytetin e Vlorës. Këta të fundit kërkojnë ndërhyrje urgjente, pasi sipas tyre askush nuk po merr masa për pastrimin e zonës e duke bërë që situata çdo ditë më tepër të jetë shqetësuese.